qezi. Me një zemër kemi sot, o flamuri më i bukur mot. Sot, o flamuri më i bukur mot. Mi mbrëma! Ku qezi! Mi mbrëma! Ku qezi! Ku qezi! Mi mbrëma dhe mi se erdhët në këtë të mërkur në emisionin tashmë të dashuruar nga gjithë mbarë teleshikusit në vendin tonë, nga unë Gjefri dhe më të mërkur në e kam... Ta është kjo të gjithë teleshikusit në mbarë vendin tonë. Në nashkojnë nga bota, ti dhua teleshikusit... Për modestia... Paljarë modestia në një momenti... A, thuaj pra, është emision që... më shikuar në mbarë botën. A, bravo. Në këto orarë, me fjalë që jemi ne, emisioni më shikuar. Dhe në Francë, katër francezë që këshin parë emisionin tonë... Ishin me korona, ishin të... Ishin në shtëpi e thoshin që... Po jo, ma jo, po jo, ma... E kam pra atë që kam ditur qarë vura në krye, ma... Qarë vura në krye? Më ke bërë veretje, sa më ke bërë, ke plasur. Babaramën, ma... Po babaramën, e qa pas, e qa e babaramën? Po më gjeti një tjetër me ke mund të ma zvëndësonje këtë njeri. Pse? Po këtë gjigant që mervesh nga të tëra, ma... Gjithologë. Si qëtë? Gjithologë. Bravo. Pse, do më thënë, është i tilë babaramën? Po. Foli njëri tjetër përveç këti. A i foli. E, pra. Ta lerin të vjertha, do në marit keqa. A. Edhe, e dyta. Filoj kjo. I regullojme njerëzit i vurin në qadra? Rinit. A. Bravo, se si që zgjidhja? Jo, zgjidhja ishtë. Nuk të bines. Jo, se më të bosh. Këto, kjo ratani këshiu për shumull. Këshiu. Ta që notojmë e gjithë qadrë. E. Vinë vërdalë. E ne, se zdoa të prisha të parke përgatitur për gjithologun. Po, tjetër. Ra kjo flama në tërbotën, korona, virus. Po, po, po. Kushja dha këshillat popullit, lani duart. Kush si do ishte mali me viktima. Si mo? Mali. Po, qarë thua, mo. A shpëtoj. Po, qarë thua, mo. Tha, kere, unë tha do jem baba juaj. Mirë, mo, vatja dhe. E që ditë me pse bëri që ti ishte baba për 2 muaj. Si për 2 muaj? Për 2 muaj. A i duaj, o burë. A? A i sa i mësuan njerëzit këshillat, po. S'kishë mësa delta ju për. Po. Pasaj. Doli tha dhe atë, për atë të naftës në Shpirag. E? Që është një zbulim i madhë, flitet për mira, mira tonelata naftë. Në më thëmë do jemi një nga vëndet produse që do rënditë me Arabinë Saudite me këto. E duke folur, më tha. Edhe këtu në kemë ti, me tha, mund këtë naftë. Ikua i bën rethin e qëpuan aty doli. E, ma mos a po, këtë jenë vëndet. Katër ato metoda. Në me kullet, babarama ka naftë. Në garë kështë edhur kapelën, tha. Ati kura kapelën, tha. Artisë, do të besoj. Po e pas se ka bërë këtë rrugën e Vlorës, këtë bypassin e Vlorës. Ku që bërë? Qira, pibi nga Sipër. Këti bini nga tuneli, blokojsh në aty me orë të tëra. O, pibi ande. E, pa, i. E, ben tre orë, po, ja bërë jenë. E dua rrugën, tha. Kështu, po, a i ndërton vetë, se edhe rrugën e armit a i ka bërë, edhe gjitha a i ka bërë. A? A gronë. Jo, jo, e ka fjallën, ke fjallë këto, po i ka vepra i. Po vepra, po më gjeta njëri tjetër ti, që bën këtë gjë, atërë unë, të shingoj dorën. Po, të më dojnë nga që... Dalë më, urdro njërë, urdro. Po, të shikojmë, urdro. Po, shikojmë. A, urdro. E para, ato ullupet nuk lijen që të rjedhin aty. Ato duhet në përfunduar me rjedhje si që është projekti. E dyta, që më janë bëjagji. Se është bëjagji? Një elementi projektit, po edhe ka një thyrje me njërë. Jemi dhe për të temë në koma, po i dini vetë detajet tjerë. Kuta që i kjo bia duhet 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 duhet. Gjitha opë, dheja tjerë, për trotuari, trotuari këtu, e punturonë në matë dhe shkrije të pek. Në bia anë ashtë të dojmë gjitha një, sa të dhe? Në bidim të apem drejt dhe i fundë. Kjo e kjo projektit, po e ke? Në bërë të arrepe dhe i fundë të dojtë të ato zgollat mjerë që të bine dhe të zilën në këtu gjithë ty që është bashkimi këtë dyrë. Ajo pjesa në spalit në tiki dhe nga rruga, ku është viza atje, ty dhe të bashkohen të në dyrë. Pa. Gjitha bërë i super bukuri. Si i bën vetë këtë gjitha me? Dhe këto mërë, ashtë jetë kjo është zhurë turistike. Paktën një suatim, një bojt barë, që Po Gjefri, si del koha më burë? Bafores, videove në vjetë. Si del koha që i bëndë gjitha? E që ditëshme. Po?
E ke parasysh atë gjuetia e fundit? E. Ke luajtur atje ti? Kam luajtur. Çka ke qenë, një nga qenë ishe ti? Jo, qeni shtatë ishe. A ta kujtoj unë atë filmin. Kjo album fotografik nuk kur do të botohet vetëm në Shqipëri, por në të gjithë globin tokësor. Ske urdhrat? Në portretin dhe shikimin e ti, duhet të lexohet e qartë mendimi teorik dhe veprimi politik. Portreti i ti duhet të simbolizoj dhe mëshirojat dhe dashurin e zjartë dhe militantizmin e devotshëm revolucionar. Si urdhrat? Bido, i dëgjon këto cicërim, amo? I dëgjoj shumë. Punon do të dhe qja me të pilla cicërim, a? Sigurisht, e ku ka gjë më shlose se cicërim e zogjë? Për 10 minuta, nuk u dua asë një cicërim. I më marrë dhe zogjë. Si urdhrat? Të gjithë zojtë do t'i largojnë nga pylli. Jo të gjithë, po vendos u në kokë time. Lëri një 5-6 që këndojnë më mirë. Ja, ki, lëre këtë. More veshtë. Si urdo. Ignat. O nene, po na vjen rotu qafe bari. Suksese. Bravo, Jeffrey. Edhe të ka jo, edhe këtu. Mino dimë të... Që nge një pipero gjithëllog, edhe ti i famë shumje. Do ma shpjegosh pak të ti se nuk e kuptoj edhe vi rotu. Që në këto lisat e hapura? Si ta? Lisat e hapura. Të mbyllura. Të mbyllura janë? E. Po tha lisat e hapura, që në ose cili... Si në... Lisat e hapura janë dhe të mbyllurat. Po dhe të mbyllurat janë të hapura. Se si është kjo, edhe lisat e hapura janë të mbyllura? Edhe të mbyllura të janë pare. Po si mund jetë lista e hapura e mbyllur, më Gjefri, se këtë nuk e kuptoj? Po jam o ti më do mua si pëse. Pa. Po si për dhe atë. Jam e rilindje, no? Më mirë për shembu. Jam e pësën, unë jam e rilindje. Si rilindja, së më do mua ti? Pa tjetër. Do t'a vesh atje? Ty një, na i frashin. Bravo. Qajupin. Petroni, janë shumë. Edhe Andon Zako. Jemi shumë, ne. E kuptonu? E. A, ashtu. Dhe ti do t'a edhesh votën? Do t'a edhe. Për Rilindasit? Po, do t'a edhe për një atje, be. A, ashtu. Mirë po e edhe edhe për Gjevon nga Rilindasit. A, e kuptova. E kuptonu? Po. Po, sikur të dalësh ti, je i fundit në list. I pari është Baba Rama. Po. Se ti në Durrës do t'a vendosë, shapo jo? Po, në Durrës, po. Edhe populli të voton më shumë ty. Se populli, popull mbetë, smervesh se këtë votoj, ta e për ty votën si a e Baba Rama. A, shumë, më thot mua faleminderit që votuam për ty, ik të ashtë. Po pse? Pa është liste hapur. E për jo se do t'i hapim t'i të mbyllurit. Po se që a thonë këta, pa t'i dëgjojmë... Qar thonë? Po t'i dëgjojmë që ka dëgjojmë e radë, dëgjoj pak. Dëgjoj. Dëgjoj dhe folë. Popullit të bashkuar do të mbështes hapjen 100% të listave me kushtin që asë koalicionet të mos ndryshohen. Do të hapim listat nëse do një konsensin donë dhe komisioner e numrus, militant partije, që ja premtoni ju dhe ata për qenë shefa komisionati, e të mjenë e Roj Hashashi, nuk do të ketë. Për ne nuk është tabu, ti hapim, por të gjemë gjitha modalitetet në mënyrë që kjo hapja të shkoj në dobi të procesit të formësimit të parlamentit rrë që dhe dali nga këto ndryshime kushtetuse. Dhe në rast se majoranca nuk të shiron të hapë listët për vete, a edhe t'i bëjtë mbyllar, për nuk ka përse të pengoj forcët e tjera politike, ku do qofshin ato. Unë uroj dhe shpresoj që opozita jashtë parlamentaret mos mbasi kohë si që ka zakon, sepse koha nuk pret. Ja, pret koha, dhe u prish koha. Unë jam po ashtu nga ata njërës që mendojnë që listat e hapura do fusë në parlament kriminal. Unë nuk duhet punoj asë për familje Rama, asë për familje Basha, asë për familje Meta. Unë nesër duhet që mos të bëj koalicion më asë njërën për e tyre. Ne kërkojmë ruajtjen e koalicionet si që janë sot në kodin zgjedhor. Partia Socialiste kërkon të ndryshoj rregullat e lojës, kur loja ka filluar, procesi zgjedhor ka filluar. Kushtetuta ndryshoj, ka detyrë parlamentit ta zbatojë atë. Gjithmonë listat e hapura ka qenë një demagogji, që momentin që u hap ideja e listave të hapura, treguar vëmendje nga mungesa e vendeve të punës, nga mungesa e një situate ekonomike të tmerrshme, në fakt në vetvete listat nuk janë të hapura. Opozita është e mirëpritur të diskutojë, të jap alternativa
por që të pengoj procesin si që ka zakon, duhet të harroj, nuk ka ko për të pritur dhe sigurisht që ne nuk do presim në pafundësi. Ka të drejt. Po, për gjykatën kushtetuese si vendoset ti? Se ambasadori amerikan tha deri në fund të dhjetorit e duat të mbaruar, të mbyllur. Do bëhet. Do ta bësh? E ndave mendjen. Po çfarë thuam? Do bëhet patjetër. Pa atë ku do vim? Ku do shkojmë patjetër? Po e ke gjetur gjyqtarët se janë këto që kalojnë vetting edhe në kështu me fjalë ke i ke zgjidhur këto? Po. E ka thënë. Po kot të them me fjalë, më që kot jap një ide me që se ti di vet punët e tua dhe po pse nuk bën kryetari gjykatës kushtetuese Baba Ramën ti? Edhe kryeministri, edhe kryetari gjykatës kushtetuese, edhe kryetari gjykatës lartë, edhe abuzon. Kam një dyshim. Po ku e ke këtë dyshim? Kam një dyshim, po dua ta shënosh sot 23 shtator. Çdo gjë mund të ndodhë agron, po kjo që të shkon në mend ty, ja. Ashtu? Po. Ora se ku fle lepuri Jeffrey. Po ku fle ma? Ja ta thot Soni që vajti pyeti qytetarët. Ja. Ja. Dëgjoj. Si kalove? Ju bëjmë një pyetje? Betejë e listave të hapura për zgjedhjet. Ku fle lepuri? Po ku fle lepuri? Ke leku fle, mo ku do flej tjetër? Dallaverët që i bëjnë këta. Po më qevin, njerëzit e shkret, ja shive. Në rrinë në për vujnë. Për i zotit, ti mos keni lepur të mërën? Jo, vetëm ujë. Ku fle lepuri? Lepuri në stroft. Në stroft? Po. Në stroft. Ash mirë aty? Po, është shumë mirë. I mbrojtur? I mbrojtur. A ka një lepur që flenë dhe nëse ka ku? Ku fle lepuri? Lepuri është që ta vjedhë prapë si që ka vjedhë të vazhdoj itë. Të ruaj sundimin e tia. E kur të? Do ndodhë thua? Po në them se jo. Vetëm që se popullë i fle gjumë. Ne jemi popullë që fle gjumë, apo rrim këmë? Po edhe rrim këtë dhe në këmë. Ku fle lepuri? Ku fle lepuri? Po? Në bërë të politikanëve. Ku fle lepuri? Në kavaj. Ku fle lepuri? Kuzhinë, dhëmë, aneks, apo në barkë politikanëve? Bëllet, dhe ti jashtë, nuk e di, se komi të denë. Varë kush i afronë në e gjotë mirë, në i salatë, në i këshu, në i gjotë tjetër. Se ha lepri salatën e? Po edhe butaj dhe, që ka? Ti ha lepri për shumë? Ti ishë në lepri të hanë? Se ka për mu për hadë. Pyti është kjo, ku fle lepuri? Këtë Po në vend tjetër? Vetëm aty ka vendin. Vetëm aty ka vendin. Aty fle. Ku fle lepuri? Në ferra. Në ferra. Në diun. Dakor. Ku fle lepuri? Ku fle lepuri? Po. Në ferrë do ku fle. Po ka vend tjetër? Jo, ka vend mbi spishës. Në mbyll spishës. Po ku ndihet më rahat? Mbyll spishës apo ferra? Te ferra. Te ferra. Ti çaj veshi. Një pyetje, ku fle lepuri? Por në? Ku fle lepuri? Lepre. Shko pyte Edi Rame. Ka pyte me? Po ti vet, nuk e në një ide? Sa i ka, Edi Rama ka ide në vet? Jo, a i ka ide në vet. Budal. Ka të do, rrush. Për zotë në madhë budal. Ne që japim botën ati, budal e kreta të në bo budal. Ja ku që si, ku që si, ja ku dhe ti. Doni, po lexoja vërtet dije. Po? 80% e trupit e njeriut u përbeka nga uj. Po, kësë është një gjere, dijet me kohë. Prandaj thonë që gjithmonë duhet pish 2-3 litra uj, onë që të mbash organizmi në mirë. Edhe e vërtet është që si ka mundësi, do më thënë, për ujnë që përdorin, i kushtojmë pak vëmëndje. Ashtu është. Po, po. Gjithë të lodhje që kemi ne, duhet të konsumojmë, do më thënë, sa më shumë ujë, sa më shumë ujë. Jo, mund të abëjnë njerëzit e tjerë, po sa më shumë ujë të konsumosh, po edhe të mos paguar shumë. Si mos paguar shumë? Mos paguar shumë, mërëse ujë blijet, me blenë me shishe ti me qaj, blenë po, për shishë trend. Po. Ku mund të përdorësh ujë në qezmës? Përdorën ujë qezmës, po, më po, unë kam zgjidhur këtë. Ashtu, kam për kohësht. Unë kam implementuar, pra kam vendosur EcoSoft. EcoSoft. Po. Është me një vlerë 12.000 lekë në vit, 120.000 lekë të vjetra, ose në që se e paguan me kësë mujore 1.150. Ue, ore, ose 35 lekë në ditë i bia Gjefri që ti e dimi i fara, vetë ulesh aty të kafja e lagjes, ose ku të duashti, pa. Dhe ti aq lekë i le bakshish për kafe. Normal. Sa të le bakshish ti zgjidh problemin e ujit në shtëpi i Gjefri. Pra e kupton që gjërat e rëndësishme qëndrojnë tek të voglat. Ashtë. Pra ti jep bakshish kur faktikisht aq kursen dhe blen impianti në EcoSoft. Atëre EcoSoft dhe ke zgjidhur problemin e ujit për gjithmonë. Atëherë më takon një dolli. Patjetër takon, gëzuar. Gëzuar.
Faleminderit e Kosovë, që mbështet Fake Off. Shkëputemi pak për publicitet dhe rikthehemi sërish. Zi, ku që zi, jam unë dhe ti, ku që zi, ne një zëmë kemi sot, o flamuri më një bukur bo, me një zëmë kemi sot, o flamuri më një bukur bo. Ku që zi, o he, o he, ha? E di pse po bërtas tani, ha, pse, se duhet ndaj me ty një lajm të gëzushëm, jo vetë me ty, po për çdo familje shqiptare, u rrit paga minimale, vetë babarama, u dhe i syn, o, zot, ha? 300.000 lekë të vjetra në muaj rroga minimale. Sot. Sot, sot. Qa datë e sot? 23 shtator. A. Shtatori 23. Zi e madhe. Apo jo, se është kështë më nëse. Tjetë. Ha. Kjo është vetëm fillimi, Ali. Fillimi? Se do këtë rritje tjetër? 22 tëtor. Ha, ma mos ja fut. Rritja tjetër se është shlirimi Kolonjës. 22 tëtor për Kolonjën? Po. Do ngrihet prapë për festat e nëndorit, 28 dhe 29. Do ketë dy ngritje brenda. Edhe 29 do ketë? Brenda 2 ditësh do rritet 2 herë. Po për vitin e ri? Dyshon që ta ngrejmë për vitin e ri? Do na ngrejë edhe për vitin e ri. Ja u ngrejë edhe për vitin e ri. Vjen Marsi që është ditëlindja ime. Ama mos. Në datën 10. Edhe në ditëlindjen tënde do na ngrihet rroga? Po, dhe në 25 pasaj që ditën e votimit. Po ku do të gjej gjithë para këtu? Jan parat. Mos u mërzitni. Janë, ha? Mos u mërzitni. Këtu i ke. Multidimensional është kjo udhëheqës si Jeffrey. Ç'është? Multidimensional. Multi, e, pra, multi. Se si e dëgjove? Jo, u dëgjova gabi, multi. Multidimensional. I jashtëzakonshëm, më tërheq vëmendjen. Edhe më kujtoj si tani në 2013-ën. E, kur ndau ato. Jo, që formoi kosherën. E, që... Kosherën e bletëve punëtore. E, në. Ha? Qa strategji e më buri dhe atë? Po tani pas 7 vjetës, se jemi në fund fare, bletët, ku mund t'jenë, për shumë? Ose më sakë, do të ta kujtojnë qi kosherën se ti nuk të vjenë hatër. Jo, po edhe publiku, të shkoj kosherën e bletëve që ndërtoj Baba Rama, qao dhe kësi, mos e umbli rastin, shikojni. Me sa di, kam derin të japë edhe një bletë që ka mbetur bleta e fundit. Të shovim a do vi bleta apo do më trëmbet mua, se me siguri do gjelëzoj shumë grenzat të botës tuaj të spektaklit. Fitusja është Brisida Shehe. Bleta e artë, ku janë nga këtë shumë? Po që e vërte... Ta thënë unë dalua Oskari. 2014 shumë atje. Shumë emocione. Falënderimi dytë shkon dhe jo për rutinë, po shkon për kryeministrin e Shqipërisë, se kushdo mund të ketë aftësi, por kryeministri arriti që një grerës që nuk dëgjonte, ta kthente në një bletë që bëri një punë. Besoj të mirë deri më sot. Bravo. Shkëlqyer. Domethënë kjo ka qenë grerës dhe është bërë bletë, e bëri Rama bletë. Po unë dëgjova që kjo bleta iku. Ku iku? Ë? Ku iku? S'ka dëgjuar ti? Jo. Jo, qa kosherja Baba Ramës? Shtu ati? Si i thonë ndë nga na juaj? Rojiti. Rojiti, u qmënd. Do më thënë ikën ajo me matka. Më ma mbretëresh. Më ma mbretëresh edhe pasaj të tjerat. Ikin, ka ikur e kjo. Do më thënë të... Pa shikoj njerë, ka ikur. Dë gjojë ti se ti po t'jo bërët parë. Do më thënë, je kandidate për deputete e Lëvizje Socialiste për Integrim? Ka një propozim, sepse si shpëndodhë procesi dhe Partinë Demokratike, ka një propozim. Por që Lëvizja Socialiste për Integrim deri në muajin dhjetor do kalojë në proces të gjerë votimesh, zgjedhjesh për zgjedhjesh, dhe pas do vendosen kush do jenë kandidatët. Sigurisht un kam kënaqësi që janë propozuar, por ende nuk është marrë një vendim. Tani kjo duhet quajtur që kjo u kthy bogrerës tani apo jo? Ishte blet, më mirë se e ndjen vetëm më mirë në. Je dakord që ndjen, është drejtë e saj të vej ku të dojmë fjalë, po këtu flasim për Baba Ramën. Se ky çfarë nuk ka bërë në koshere? Po mirë koshere tash. Ë? Mos a që ka dhe bletan si duhet. A që ka? A që. Punon. A që ka? Dhe vjen një ditë. Po. Sepse realisht unë më krijoi një gjendje kështu me fjalë, sepse nuk kam i prirur që ti prishet kosheria. Jo.
Babaramës, e kuptohet që është... Unë thashë ndoshta do kishte një lloj entuziazmi që ka parë baban e botës. Me Trumpin? Po, dëgjove ti. Po, dëgjove në OKB, fjalimi që mbajti. Qërë tha? Por ti, seriosisht, ma. Ku ke që ndje, ma? Ku ke që ndje? Ku ke që ndje, ma? Qa fjalimi ka mbajtur. E tundi, e? Thurin gojt dhe këtë marveshjen për Serbi-Kosovë. E? Edhe atoj që është një ngjarje e madhe, normal, a ishtë propozuar dhe për çmimin Nobel të paqes, vetëm për këta arritje, ka bërë dhe pasaj, tha, Organizata Botërore e Shëndetësisë, që ka shtëmëruar informacionet, ka dhënë informacionet rreme për pandemin, dhe Kina ma përgjegjësinë, përplasin mua aty në fjalë këtu, në fund fare kishte bërtitur rrof Shqipëria. Normal. Se kishte thënë që Shqipëria e para duhet të thonë shqiptarët. Shqipëria e para duhet të thonë shqiptarët. Jo të thonë Amerika e para. Amerikanët do të thonë Amerika e para. Pra ndaj dhe këtë zë që dërgovi në Serbi. Ha. E këshim pritur... Ku? Se ditja? Jo, nuk e di. Grenell. Grenell, më më... Që fati, që dërgove ti në Serbi? Me kënge valë e shqiptare. A, mos ja fut kotë. Ora, gronë, po u qmendën të tërë. Me fuqicin? Por e bashkë më ka... A, mos ja fut... Këtë në Shqip? O, ti, o, mondi, të lutem se me lodhë... A, në habite, në habite... Mondi, edhe njerë që... Vizita zyrtare në Beograd të dërguarit Amerikan për dialogun është mbyllur me një darkë të shtruar nga presidenti Aleksandar Vučić. Richard Grenell ka publikuar pamje nga mbrëmja ku zyrtarët serb këndojnë për Alabamën dhe Virginian përëndimore. Mjerë kur të pare, ljumë kur të ka, mangrin e zogu në përhava. Mjerë kur të pare, ljumë kur të ka, mangrin e zogu në përhava. Mjerë kur të pare, ljumë kur të ka, mangrin e zogu në përhava. Mjerë kur të pare, ljumë kur të ka, mangrin e zogu në përhava. Të këtën pas kanë zgjedhjet në angrejë zogun për hava, e këndojnë ata se ne zogun e kemi pasur mbret. Po pra, ne kishim të ngritur atyre. Zogun e këmë bërë, këmë. Bravo, marë Jeffrey, qa po i bëmë? Edhe është vetëm filimi, agron 2 miliard, po ti nuk shikon larkë. Po Jeffrey, se unë nuk ta keq kuptoj ty, po duke që në kemi pipero këshu, se shumë njerës po më thoshin ore, po këto përmbytjet, rash ju përmbyt Shqipëria. Po. Përmbytjet, pse i ke bërë? Të thime, ta marim veç ata. Ha. Ha. Një minutër. Do mbyllemi prapë. Jo, jo, lakë qoftë. Do mbyllemi. Jo, pra jo, nuk do mbyllemi. Këtë ratë nuk është me urdër mbylluni, mbylluni. Po si është? Ski qarru këtë tjetër. Po si e bërë, ha? Shpërthyen shirat. A, përmbytë e... Më doli ti nga shpia do të? Jo. Doli? Jo, jo. Kush doli nga shpia do të? Pas një, të gjithë në shpi. Bravo. A kjo është që për kufizimin e lëvizjes që të... Ua, që të mbrojmë nga korona. Edhe kjo fazë e parë është dhe në fund shtatorit. Që do e shkojnë në qikim qafsh? Pa shkite bjerë, del tigri tironës, edhe të shkojnë... Shkoj shkoj, shkoj. Unda shkoj. Pa... Arritje madhe është, e? Qa strategie, shikoj e s'ka ku ben njerëzit. Urdro, s'ka ku të shkojnë, s'ka levizje, s'ka qarkullim, edhe shikoj sa pak raste pozitive do ketë nesër. Shikoj ku dalja, ty do 25 raste pozitive, pa frikë. Si, 25 teste, aj do dalja 25. Sa i teste do bëhen? A... Se s'dalja nga statu teste, dhe? E, kuptova. Opa, erë mojë. E mori. O, sa të në kërë. Ale zetë, e? I breshe në formë të sopa afur. Po, po, po. E a zakonshme. Gati për të mbledhur modë të ande nga zona ti me gjuna. Bo, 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 qa strategje. Kam respekt, ja, një pipero gjithëlog që kemi këtu në fejkof, edhe këtë punë e zgjidhin. Ne morëm për përmbytje, u trembëm, po faktikisht është strategji e Komitetit Politikave kundër për pandemin nga koronavirusi. Kuptove, përmbytje që njerëzit mos dalin, ja, ja, ja. Kërështë. Cuditshme. Edhe urime. Më shokove, si urime? Urime ti. Pse? Dita ndërkombëtare botërore pa makina, e di. Po, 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 e di, e di. E peqin shte berë. Në Londër, po. Tokyo, Londër, New York, Berlin, Berlin. Paris. Po dhe me Malia, e... Qa thomë? Po me Malia ishte berë nami, dita komptare, ndërkomptare, pa makina. Jo, jo. Po që asë që makinë s'kisht dalë në... Se di, s'më kanë thënë gjimua.
Po çat dal nën makina gjysë me Malie, çat dal. Po pse pak të duken nën? S'dolën fare. Në makinën me Malie bën ajrin, s'dolën fare, mo vetëm me biçikleta me Maliot. Ama mos ja fut kot. Ti e kish. E aplikoj edhe me Malie. Ama mos ta të lutem. Ore tash. Po çaj emocionesh më krijon një njerëj pa? Mbaj vetën, ha? Jo, jo, ja tek ke fotografi. Po. Dita ndërkombëtare pa makina u shënua për herë të parë dhe në bashkinë me Maliaj. Në këtë kuadër, zyra e integrimit evropian në bashkëpunim me nxënësit e shkollës mendeçare Nimet e Progonati organizuan aktivitetin me sloganin Lëviz me biçikletë. Në një pedalim të përbashkët ndërkombëtar të qytetit promovuam të mira të sjellë shmangje për dorëmit të mjeteve motorike për mjedisin dhe shëndetin tonë. Të paktën për një ditë të shënuarshme mos lëviz me makina, por të përdorim biçikletat si mjetin lëviz me më ekologjik. Bravo. Shumë interesante kjo është, të lëvizim me makina. Si, interesante. Vetë ke bërë të pahati kulturës të përdorësh makinën. Telum. Është 19 kilometra nga shtëpia ime deri te Pallati i Kulturës. Telum. Qytet gigant. Telum. Ha? Telum. Po kjo është me të vërtetë ngjarje, bravo. Gjë tjetër këshu për punë gjëra s'ka vetëm për dita ndërkombëtare pa makina. Kë shum, vetëm këtë informacion. Ishte festa vini. Pastile ma organizove ma the këtë. Ha? Ka ti, kene, ti ore Jeffrey festa dhe minator vestinë. Jo, ma, jo këtu. Se nuk kam dashur asnjëherë të demaskoj dhe diskreditoj në sy të njerëzve. Njerëzit. Se gjoja, si ku po regulon këtë sistemin e drejtësisë dhe po bën një drejtësi të madhe, po i vendos gjërat pikat mbi i. Po për ditë më marrë. Bettingu, spaku, BKH-ja. Po ti se ke idenë sa telefonat a marrë nga dëgjusit, nga ku ke qenë më thonë më gjevë. Po edhe një atë telefonatën që censurove e hoqe. Ku e qënë? E hoqe. Jo, jo. Po po ja, të lutem, mondi, ta demaskoj të njeri. Ka me i qërur. Ka thënë, po. Po ta shikosh ligjin tek ne, me Arbati Palej quesh vetëm kur kapesh me mitrolodhu dhe me antitank. Kur kapesh me pistolet jo, e? Jo, me ashtu. Personat VIP në Shqipëri, hynë e dalin në policia, po në gjykatë hynë për shopping, nuk hynë për të dënuar. Burgjet janë për fukarej, nuk janë për të pasurit. Dhe sa për drejtësinë shqiptare, drejtësia shqiptare e është bërë si ato vëtësat publike. Disinfektoj sa të duash e erë bjen prapë. Do të ta them tani fjalën e fundit publikisht? Ha? E meritoj. Të ta them. E meritoj. E pra, kaq ishte për sot fake off. Kaq ishte për sot. Miru pafshim atë. Miru pafshim se më vata shumë. Pra, drejtësia në Shqipëri është si një vëcë publike, hidhi disinfektoj sa të duash, ajo prapë erë vjen. Shumë e rëndësishme. I vini kishti kësaj. Në emër të këtij njeriu. Na them mirë. Miru pafshim. Oh, my God.